vetvete ajo që shikoi unë është pikërisht fakti që më spaku flitet për zgjedhjet elektorale sesa për betejën e brendshme. Dhe këto dinamika realisht kuzojnë gjithçka. Gjithçka ka nisur si një betejë brenda tyre. Domethënë kishim një lulizim basha që ja morën ato bukën me reçel nga dora në mënyrë figurative po e them, duke marr korpusin kryesor të partisë, por që gjithsesi kjo nuk se zgjidhi problematikën e asaj që quhet pjesa legale. Pra se nuk pati vullnet për bashkuar gjitha palët, por u pasi një lloj triumfi, si një lloj demarshi, domethënë i cili i akaparoi dhe mbi vendosi mbi tjerët. Dhe e gjitha kjo normale që do të çonte në këtë lloj situata. Kishin gjithë kohën e duhur për të mos vajtur çështja as pak në çështje e gjukatës të ishte mbyllur me një lloj konsensusi midis tyre, por mendoj edhe faktin tjetër që ajo që i ka munguar pikërisht analiza e thellë pse erdhi gjitha kjo. Dhe unë mendoj që edhe çështja Berisha, çështja Nëngrata, është një nga aspektet e cila realisht ndikon. Ndikon fuqimisht edhe për mënyrën se si do të rrjedhin gjërat. Unë besoj që edhe për çështjen e Vulës kam përshtypjen që influenca e Nëngratës është kazusi i cili mund të influencoj shpesher për t'i dhe një drejtim që të shikojnë letrat dhe jo realitetet. Dhe unë e dyshoj këti. I referohë gjyqtarëve, që do të marrin vendime. Pikërisht. Dhe pavarësisht elementëve tjerë, shikoj që në aspektin e përgjithshëm, do të shikoj një ram i cili mund të intereson të më mirë Berisha si kryetari PD-s, sesa pjesa tjetër. Kjo, për qofse i thresim vëmendjes politike, ishte në zgjedhjet e kaluara, kur ishte Basha, rama i trëmte pikërisht elektoratin, duke nxjerrë si gogol Metën dhe Berishën, ndërkohë dhe se Basha është djali mirë. Ky ishte, domethënë, kazusi në të cilën luajti fort dhe duket që pati një lloj efekti. Dhe tashmë të ketë përballë Berishën, i cili realisht për mua ka pasur oscilacione të paktën në atë që mund të quhet në objektivin e vet të qartë, se ajo shikohet paktën në këtë qytetarët, duke sikur gjithë vëmendja, gjithë aksioni politik i pjesës së rithemelimit ka të bëjë me çështjen e Vulës dhe të logut.